Kërkimi shkencor inovativ, për të cilin Bashkimi Evropian është investuar seriozisht duke shpallur të hapur programin Horizon 2020, ka bërë pjesë të tij edhe Shqipërinë. Në qendrën e Bashkimit Evropian në Shkodër është zhvilluar sesioni informues me institucionet vendore dhe nxënësit e shkollave që mund të bëhen pjesë e këtij projekti me vlerë totale 80 miliard euro. Synimi është i qartë: të sigurohet konkurenca globale e Europës. Si program bazohet në tre shtylla, në atë të shkencës ekselente, të leadershipit industrial dhe punëve sociale. Qëllimi i këtij programi në fakt është edhe rritja ekonomike në kuadër të problematikave kryesore që ndër sot Bashkimi Evropian. Nga fondi prej 80 miliard eurosh, Shqipëria merr përqindjen në 100% të buxheteve nëse ka aplikon si bashkëpunuese në projekte, ndërsa nëse aplikon si individuale, merr deri në 75% të një fondi. Klima, energjia, shëndetësia, transporti, shoqëria dhe kultura janë prioritetet kryesore të këtij programi. Horizon 2020 shihet gjithashtu si instrument për rritjen ekonomike dhe për të krijuar vende pune, pasi ka mbështetjen politike të liderëve të Evropës dhe të anëtarëve të Parlamentit Evropian. Qëllimi është të sigurohet në Europë prodhimi i shkencës së klasit botror, duke larguar pengesat për rrisi dhe duke bërë më të lehtë punën për sektorin publik e privat në dërgimin e inovacionit.